Unë pashtë një rast, një nga figurat e kohës, që ngjiti shofeni lartë, unë isha jashtë, dhe mbushi dy thasë me libra. Njëri nga ta oficerët, më tha mua, më ndimo, sa ti qojmë librat tek rruga Abdul Frashëri, ku kishte shpin ai personaliteti. Edhe kështu vajta për të ndimuar. Personaliteti nuk ishte njëri i zakonshëm. Jo, nuk ishte njëri i zakonshëm. Ishte figurë kryesore. Tjetër arbënori. E them unë. Edhe, kur i lash libat atje, shava, si që shajmë ne në Malakastër. Edhe, pash librin dë borra të Kilimanjaros, të Ernest Hemingwayt. Kishte rënë nga, pa, nga po, peshat, po, nga, po, nga kutit, nga... E, atje, thashëm, për të paku, mira libat e Enver Hoxhës ti marrin këta, edhe e mora atë librin